Këngëtari I njohur Maluma ka dhuruar spektakël mbrëmjen e djeshme në skenën e madhe të improvizuar në sheshin Nën Tereza. Dhe si që vumëre, në lukun e parë Maluma u vesh me një xhupë jeshil dhe më pas vendosi syze të bardha. Por këtë luk të paktën nga ngjyrat dhe syzet ja pam Beatrixit ditën e djeshme. Beatrix ka postuar në Instagramin e saj një kolazh fotosh ku shihet ajo dhe Maluma, të dy të veshur me ngjyrën jeshile dhe syze të bardha. Por në kuadratin e shakas Beatrix ka shkruar: "E ka bërë për mua." Shprehje që Ilir Shaqiri përdori brenda shtëpisë së famshme dhe më pas u bë virale. Mirë po, si e priti këtë postim Ilirin? Fituesi I Big Brother duket se nuk e ka pritur dhe aq mirë këtë gjest të Beatrixës, ku dhe e ka shprehur këtë gjë. Një media shqiptare në Instagram ka publikuar postimin e Beatrix dhe pyet Ilirin se çfarë mendon për këtë veprim. Ja ta përkthej pak, shkruan Iliri, duke ja kthyer në të njëjtën monedh këngëtares, ku I referohet gjithashtu një fragmenti të Beatrixës brenda shtëpisë, ku shprehej, si thon bukur në Shqipë.